tuaj. Të uriturit e Manhattanit, verë, cigare edhe helm, kanë qenë dy darka të kryeministrit babëzitur shqiptar Rama me miliarderin e trembur shqiptare nga Kosova, Bexhet Pacollin Manhattan. Kemi provë për takimin e parë të provuar në shtator të vitit 2024, por sipas burimeve, kur Rama ka ardhur në Manhattan tek dasma e vajzës Sorosit, ka pasur në agjendën e tij një darkë me Bexhet Pacollin. Natyrisht që janë pazare të hershme. Ajo që më bën përshtypje nga foto që kemi nga takimi i parë është se në tavolinë turez ka verë, ka bishtë cigare, nuk lejohet në asnjë restorant në New York të mosësh duhan cigare. Një zëvendësministër u pushua për këtë veprim, në mos gaboj. Përse Rama do t'i jepte të drejtën e koncesionit të aeroportit Vlorës Bexhet Pacollit? Rama nuk jep asgjë pa përfitime financiare. Të shumë të përfitimet janë të bishtave të Sorosit. Bexhet Pacolli ka aq pasuri sa nuk ka nevojë që të përfitojë nga Rama. Vetëse nëse nuk janë interesat të palëve të treta, të atyre që nuk i quajmë aleat strategjik, por armiq të kombit tonë. Ka dy arsye që mund të nisetimi. Ajo që ata thonë që Bexhet Pacolli duhet të ashiste aeroportin rusëve, shkatëson shumë sigurinë kombëtare, por nga ana tjetër është që Balluku ka më shumë forcë se Rama aktualisht. Duke dashur të spostojnë Bexhet Pacollin dhe aksionet mbesin më së shumti te Balluku, pa diskutim ajo marzhi i gjobës Ramës nuk do të hiqej. Koncensioni është tërësisht i korruptuar. Njerëzit paguajnë për një aeroport inexistent, paguajnë bileta edhe sikur nuk ka udhime, por Bexhet Pacolli nuk ka përse të hiqet si i viktimizuar, sepse e ndihmoi Ramën në fushatën elektorale në mënyrë turpshme. U bë dhe një fluturim. Kam pasur një bisedë dje me një aktor të madh të Shkodrës, Ymer Bala, i cili edhe pse 80 vjeçar është djaloshar, dhe tha: zotëri, përse të mos bëhet me ato miliona dollar një hekurudh Tiranë-Shkodër, e ku veriu të vinte për një orë në Tiranë, se fundi fundit aeroporti i Tiranës e mbulon shumë mirë Vlorën e oligarkëve Mane and Company. Rama është i tulatur dhe në një pozicion që nuk di se ku është. Ndërkohë që Sazanin e Zvërnecin ja fal Kushnerit dhëndrit të llastuar Trump, por që ende është me kontratë paraprake, duke shpresuar vizitën e madhe në Shtëpinë e Bardhë, nga ana tjetër krijon idenë sikur rusët përmes Bexhet Pacollit do të marrin Vlorën. Kuçova është vetëm 20 kilometra larg, ku na ashton do të jetë një pit stop i avionëve të NATO-s vetëm për të furnizuar jo bazë reale. Nuk mund të shkojnë. Por Rama bën pjesë të një grupim politik që shpirtin e kanë tek traktati i Varshavës, tek Moska, edhe pse kërkojnë të hiqen si aleat strategjik me Amerikën. Kisha idenë sikur SPAK po hetonte Bexhet Pacollin. Në fakt që nga prokuroria e Tiranës, shumë mirë, me një indicje të thjeshtë të nisin hetimet, po përse nuk nisin hetimet për Ballukun, për tunelin, për inceneratorët, për dosjen me Ganigël? Është e pakuptimt, sepse dosja me Ganigël është si shpata e Damokleut. I kthem dhe njëherë intervistave të mia dhe atë ditë kur është dhënë vendimi në gjykat, unë kam qenë kureshtar në lidhje me veprimtarinë e Ramës
të McGonigall, Menezën dhe me Ramën. Atë ditë që është dhënë vendimi, prokurori do të thoshte në gjykat, dëgjoni me vëmendje, askush nuk drejton një Uber në Bronx, ose fshihet korridoreve në Manhattan, që i vjen keq për mundësinë e McGonigall për të bërë një punë tepër interesante, shpërblyese dhe prestigjioze. Asnjëri prej tyre, thoshte prokurori, nuk ndjen dhimbje simpatie për shkak të taksave të tyre, ta lënë të fitojë rreth 5 fishin asaj që ata fitojnë. Asnjë prej tyre nuk është duke thënë se shpresoi se kjo gjykat do të jetë e lehtë ndaj tij, McGonigall, duke patur parasysh të gjitha këto sakrifica që po na thoni. Deri juaj, i drejtohet gjykatës, dua të jemi qartë se McGonigall ka kryer veprën përpara kësaj gjykate pasi doli në pension. Do të ishte shumë e keq nëse do ta kishte kryer këtë vepër kur të ishte ende në FBI. Por prokurori thot, unë nuk mbështes kërkesën e tij për një udhëzues të një dënimi më të lehtë për krim. Situata që shqetëson sot FBI-n, por edhe në atë kohë kur jep vendimi, është përfshirja e kryeministrit shqiptar Edwin Rama me ish agentin Charles McGonigall, i cili akuzoi për korrupsion. Ndërsa Rama ka mohuar çdo keqbërje, pyetja është nëse prokuroria amerikane mund të akuzojë atë për korrupsion. Gazetari Dan Friedman, i cili ka qenë hulumtues shumë, ka thënë, është e rëndësishme të theksohet se Rama nuk është akuzuar për asnjë krim dhe nuk ka asnjë provë publike që ai është në hetim. Por, megjithse nëse dalin prova për përfshirjen e tij në aktivitete korruptive, është e mundur, thot Friedman, që prokurorët amerikan mund ta hetojnë dhe potencialisht ta akuzojnë. Bani parasysh se bashkëpunimi ndërkombëtar dhe konsideratat diplomatike do të hyrin në lojë pasi Rama është kreu i qeverisë. Është një situatë ndërlikuar dhe çdo situatë, çdo akuzë e mundshme do të kërkonte hetim të plot dhe proces të duhur. Faktet i kemi. Ramën e ndaluan mbi 1 orë në JFK. A mund ngrin akuza ndaj tij dhe fugës? Sepse ata të dy kanë iniciuar një hetim të FBI-t për të shkatruar Bashën dhe lobistin Muzin. FBI në atë kohë ka nisur një hetim zyrtar, por ka gjetur se Muzin ka kryer aktivitet kriminal. Ai kishte mbushur formularin fara dhe kjo na jepet në formularin e gjykatës. Thuhet që në 11 janar të 2018-s, FBI në New York i erdhi një spionim, dëgjojeni mirë, nga një ish punonjës i inteligjencës shqiptare lidhur me mosplotësimin e farës në favor, emri është i fshirë, por dihet se ishte Basha. Ish spioni, që duhet të jetë personi A, informoi se pagesat janë bërë përmes një kompanie, edhe këtu nuk duket emri kompanisë. Kompania është me rang ndërkombëtar për agrikulturë, tekstile, veshje sportive, me bazë në Britani. Në 14 qershor 2019, FBI nis për të intervistuar 2 individ me njohje direkte me Muzin dhe Bashën, me deklaratën e tij në komisionin e zgjedhjeve. U kontrolluan 9 banka amerikane. Hetimi u mbyll pasi X-i, Muzin, kishte njoftuar farën. Por aty thuhet, nëse dalin informacionet të reja, hetimi rihapet përsëri. Prokuroria rrëzoi çdo orvatje të McGonigall që të evitonte burgosjen. Ai përpara gjykatës tha që duhet vetëm të pajtohej me dënimin. I nderuar, tha, kërkoj falje. Ajo që mua më ka krijuar përshtypje kur u dha dënimi dhe bëj një lidhje me hetimin tani është se McGonigall
është takuar 7 orë me drejtuesit e 7 agjencive të spionimit dhe të zbulimit amerikan. Dhe këtë kërkoi që ta përdorte avokati i tij, Dushan. Ai tha gjykatësit ditë në vendimit, i nderuar, mbas unë kam volosur paragrafin, ju e dini që me prokurorin koordinuam atë takim me inteligjencën. Kishte shumë kuptim. Avokati thot, kaluam 7 orë me 7 zyra të ndryshme të qeverisë amerikane me ftesën e tyre. Ne ju përgjigjim të gjitha pyetjeve. Kështu që unë mendoj se të paktën mund ta konsideroni atë. Gjykatat e tjera kanë konsideruar përpjekjet për mirëbesim nga një pandehur për të bashkëpunuar, ndaj të cilëve mungonin ndihma e konsiderueshme. Unë mendoj se fakti që McGonigal hyri për 7 orë dhe foli me 7 nga kryetarët e agjencive të inteligjencës duhet marrë vlerësim. Por unë në fokus më parë, çka është botuar dhe te gazeta më e madhe shqiptare sot, shumë për lidhjet Rama dhe fuga me McGonigal. Kanë qenë nën hetim. Ramën dhe fugën i kanë ndaluar në JFK. E kemi provuar nga shoferët shqiptarë që dolën t'i prisnin, ndërkohë që Rama ka paguar $6.500 për vete dhe familjen e tij, nuk e di a i ka të deklaratat e pasurisë, e të shpenzimeve, se me vete ka pasur dhe 2 babysitter. Tani, ligji i ri amerikan, se mund të arrestojnë edhe politikan të huaj, e ka trembur Ramën. A i erdhi në Amerikë, por nuk guxoi të shkonte në Washington. FBI aso kohë, kur ka pasur atë darkën e përgjuar, them unë, me Pacollin, e ka përgjuar dhe tek një dalje e vetme nga Manhattani në drejtim të New Jersey-t. Nuk e di se kë ka takuar New Jersey. Nga të dhënat këtu duket se ka investime në Brooklyn. E cilësojnë si i smuri Ballkanit dhe vizitat e tij në Manhattan 2 herë të fundit më shumë kanë qenë si vizita turistike, por dhe mjekësore me ndalesat në një klinik në Manhattan. Nuk i urojmë asnjë të keqe, se fundit është në shtetat shqiptar dhe kriminalci i vendit tim. Por as fuga nuk mund ta mbuloj dot. Arrestimi i McGonigal është kryer nga zyrtarët e FBI-t dhe ka ndaluar në një qendër para burgimi në Brooklyn. Prokurorët e qeverisë nuk kërkuan para burgim në paraqitjen e tij fillestare, sepse e ndaluan në aeroport, por çdo gjë ka qenë në përputhje me ligjet. McGonigal pranoi me shpejtësi të pranonte përgjegjësi për veprimet e veta dhe ra dakord që të takohej me përfaqësues nga 7 zyra të ndryshme të inteligjencës amerikane për të dhënë informacion të vërtetë gjatë gjithë seancë intervistës 7 orë. Pavarësisht pranimit të tij të shpejtë të përgjegjësisë dhe përpjekjeve për të zbutur çdo dëm që ai ka shkaktuar. Ai është përballur me një valë sulmesh personale, duke përfshirë edhe ato të profilit lartë nga personazhe publik. Akoma më shqetësuese, gruaja e tij Pam dhe fëmijët kanë qenë subjekte të vëmendjes së padyshiruar. Ato janë drejtuar edhe dëshmit pro McGonigal për të mos e dënuar aq lart, aq shumë. Por ai u dënua. Tani
mbas arrestimit dhe dënimit të Shestikov, ish diplomatit sovjetik, i cili është arrestuar në të njëjtën ditë me Ramën, duket që dosja po hapet thellësisht. Ai ligji amerikan që sot kanë të drejtë të arrestojnë dhe politikanët huaj është një këmban. Tani, në lidhje me këto që po dalin me përplasin me Pacollin, nuk dim se çfarë loje po luan Rama, a është tërësisht hetimi i kontrolluar për ti, apo është inicuar nga pit stopi i Dumanit në Amerikë. Por Dumani do t'ikë. Amerikanët, po të shikosh lëvizjet të ngarkuarës me punë, i japin rëndësi jo luftës ndaj korrupsionit, por kur preken interesat e sigurisë kombëtare amerikane, sidomos me trafiqet e mëdha dhe jo më kot disa herë media si Washington Examiner e ka cilësuar si më falin narkoshtet. Sot në Washington Examiner është nga revistat ultrakonservatore amerikane. Unë ju thash përpara një jave që një artikull të madh, Edwin Rama, Noriega apo Erdogan, both, të dyja. Tani Rama do të kërkonte që ta paraqiste veten si Erdogan. A do të ketë fat? A do të ketë shans? Një publicitet kthehemi përsëri. Kudo në Shqipëri. Onte një figurë si Enver Hoxha, diktatori. I harruan shqiptarët krimet. Ka me fakte që janë pushkatuar me ose pa gjyq për motive politike 5577 burra, 450 gra. Të burgosur politik janë 10.133 burra dhe 7.367 gra. Të vdekur në përburgje politike janë 1.065 burra dhe gra. Kanë humbur aftësitë mendore nga torturat 408 burra dhe gra. Internuar për motive politike nga viti 45-90 20.000 familje. Vdekur në internime 7.022 qytetar nga fëmijë deri 80 vjeç. Çdo 3 ditë një qytetari do t'i bëjë gjyq politik ose do të ekzekutoj me ose pa vendim gjykate. Çdo javë një i burgosur politik do të vdiste në burg. Çdo 2 javë do të burgosej një shqiptar. Çdo 2 muaj do të internoheshin 3 persona. Çdo 2 muaj një i burgosur politik pësonte gjymtime mendore, fizike për shkak të keqtrajtimit në etusi. Vetëm në qytetin e Shkodrës 400 familje nuk i kanë gjetur eshtrat e të pushkatuarve dhe me qindra dhe mira të tjerë në për Shqipëri presin për të pasur një varë. Mbas vitit 45, më ka thënë Lek Pervizi, kanë filluar internimet masive. Shtreja e parë ishte qyteti i Beratit, që u bë qendra e të gjithë reaksionarëve, ndërsa Kruja u bë streja e familjeve të jugut. Në Berati kanë vendosur tek Lagja Kala, pastaj në Mangalem dhe Murat Çelepije. Fëmijëve ju jepej 500 gram bukë misri në ditë dhe ishin të detyruar të paguanin qiranë e shtëpisë dhe shumë prej tyre banonin në baraka, kasole. 3 herë në ditë bëj apeli pranë degës brendshme. Përveç vuajtjeve fizike, uris, shumë familje të internuara provuan streset shumëta dhe Pervizi thot dhe epshet e oficerëve të sigurimit. Nga fundi vitit 47, shumë familje u dërguan në Kuçov, ku filloi ndërtimi i fushës aviacionit. Më vonë, shteti komunist hapi 2 kampe të tjera, në Turhan dhe në Memalijet të Pelenës. Ato 2 kampe u mbushën me familjet, me fëmijët e
të internuarve nga veriu. Kushtet ishin në kufit e mizerjes, katastrofa më e madhe ka ndodhur në gushtin e vitit 49, në kampin e Turhanit, vdiqën 33 fëmijë brenda një nate nga dizanteria. Nuk ishte asnjë ndihmë mjekësore, buka e mistrit ishte e mykur. Tmerrit të vdekjes i shtua ankthi sepse nuk premtonte koha për të hapur varret për të gjithë fëmijët. Një gruaje nga Vermoshi Dugagjinit, Cukalina, i vdiqën 2 fëmijët binjak, njërin në mëngjes, tjetrin darkë. Nëna e tyre, të nesërmen, vrau vetën. Ashtu veproi edhe kunata e saj, halla e foshnjeve. Tragedia shkaktoi bujë të madhe te mjekët e Gjirokastrës, të cilët patën kurajo dhe e bën problem Tiranë. Qeveria u detyrua të dërgojë një grup oficerësh për të parë gjendjen dhe pas një inspektimi u vendos të mbyllet kampi i Turhanit, si dhe ai me malije. Nga aty, të gjithë u dërguan në kampin e Tepelenës, ku u vendosën në gazermat e italianëve. Edhe aty vazhduan vdekjet. Unë mbaj mend në fokus e kam pyetur Lek për vizin për Porto Palermon. Ai më tha që nga fundi i vitit 59, shumë të internuar janë dërguar në kampin e Porto Palermos, që ishte përdorur si vend torturash që në kohën e romakëve. Të internuarit i vendosën në kështjell dhe shumë prej tyre, më ka thënë Pervizi, u verbuan nga errësia. A kanë lindur fëmijë në për internime? Leka do të më thoshte, Leonardi lindi në Plug në vitin 66. Kishte prirje për pikturë. Vetë kam punuar me timbir. I ndërtova një kasolle me balt 4 metër katror. Kjo do të ishte studio e tij. U pengua për shkollë. Në vitin 89 i u dha e drejta, por Komiteti Ekzekutiv i Lushnjës ja komunikoi me aq vonesë sa ai nuk shkoi dot, sepse kishte mbaruar konkurimi për akademinë. Mbas vitit 90, Leonardi u pranua në Akademinë Mbretore të Arteve të Bukura, Dega Piktur në Bruksel. Pas 4 vitesh, u diplomua. Aktiviti akademik. Janë disa pjesë që her pas here nga fokusi do t'i bie për këtë klasë fisnikësh që duhen respektuar. Një publicitet, do të kthejmë te komenti. Kudo në Shqipëri. Protesta me 7 milion vetë, no kings, jo mbretër. Por, unë mund të them mbreti Lakuriq apo mbretëria e Lakuriqësve. Që të dalin 7 milion në Amerikë, nuk është në një problemi madh, sepse 75 milion votuan për Kamala Harris. Por Sorosi ka paguar $1 milion për këto mitingje të mëdha. Mënyra se si u përgjigj Trump me atë videon e turpshme, nuk më bind dhe nuk është e hishme për një konservator. Si funksionojnë mbretërit? Një gjykat apeli në San Francisco ka vendosur që administrata Trump mund të dërgojë ligjërisht 200 persona të gardës kombëtare në Portland, Oregon, që të mbrojnë agjentët e ICE
Dhe pyetja është, si përshtatet ky vendim me protestën jo mbretër, no kings? Përgjigjja është shpejt, nuk përshtatet. Kuadrot anti-Trump po përpiqen të bindin botën se presidenti Trump vepron jashtë rregullave të demokracisë. Kjo nuk është e vërtetë. Por a merret turma me të vërtetën? Një monarki absolute nuk përfshin apelime. Mbreti vendos çfarë do të ndodhë dhe kaq. Po të lexosh librin e O'Reillyt përballje me të keqen, për Henrin e VIII e kupton. Presidenti Trump në mandatin e dytë ka mësuar të përçmoj burokracinë e akull të Washingtonit, gjë që nuk e bëri mandatin e parë. Ai tani ka mobilizuar fuqinë e degës ekzekutive për të zgjidhur problemet siç i shikon ai të arsyeshme. Megjithatë gjykatat mund ta kufizojnë. Për shembull, mandati kushtetues i shtetësisë së lindur nuk do të ndryshojë, pavarësisht se sa shumë e dëshiron presidenti Trump. Por përdorimi i fuqisë federale për të vendosur rend dhe mbrojtje do të mbështetet. Gjëja e mbretit është dembel dhe budalla. Trumpi nuk është mbret.